do marrim makinën e plehrave e do ta hudhim ke bashkia, se paguajmë taksat, sa herë marrim frymë paguajmë taksat. Nuk jemi këtu për arsye politike, nuk jemi me Partinë Demokratike këtu. Ne këtu kërkojmë, jemi gjithë, mos them që mund të jetë 100% socialist. Ka mbi 3 vjet që nuk hapen ballkonet dhe dritaret këtu në këtë zonë. Prej disa vitesh banorët që jetojnë rreth e qark ish parkut autobusëve në Durrës bashkëjetojnë me erën e rëndë dhe rrezikun që mbart niveli i lartë i ndotjes ambientale që shkaktohet nga mbetjet urbane, të cilat depozitohen në territorin e pikës së përkohshme të grumbullimit. Situata sipas tyre është bërë e patolerueshme dhe për këtë arsye ata zhvilluan sot një protestë, madje tentuan të bllokojnë dhe hyrjet e kamionëve. Ne jena banorë të kësaj zonës, nuk hapim dot penxheret sepse është një erë që nuk durohet. Ne këtu po rrisim fëmijët tanë. Këtë shtëpi e kena bler me djersë, s'na ka fal kush. Kështu që bashkia të marrë masat të largohet sa më parë plehra nga këtu. Kjo ka 6 vjet që e kemi bërë në ankesë në çdo institucion dhe nuk janë marrë masa asnjëherë. Për gjithë institucioneve edhe në telefon që kam fol me këto, janë plehna ditore, thot. Çfarë do të thotë? Do të thotë që këto plehna vinë dhe ikin. Këto s'ikin kurrë. Ka 6 vjet që vinë plehna këtu. Kjo që ndodh këtu, kjo nuk ndodh në asnjë vend botë. Erë keqe, pastaj në orën 3, në 4 fillojnë punë, s'ka shans më hapë as dritara, as dyrë. Unë dua që të largohen këta mbeturina, që të vi unë me fëmijët e mi nga jashtë që të jetoj këtu. Nuk po durojmë dot më, nuk po jetojmë dot. Jemi me dyrë e dritare mbyllë. Ju keni bërë disa herë ankesa si komunitet, cila ka qenë përgjigja nga institucionet? Asnjë lloj përgjigje. Nuk kanë marrë asnjë lloj mase. Ma ikin plehrat nga këtu. Kam 2 vjet që kam marrë jetoj këtu dhe sinqerisht është bëhet tmerrshme të dalësh në mëngjes, erë plehra, të vish në darkë në shtëpi vetëm erë plehra. Në këtë pikë grumbullohen plehrat e mbledhura në vend depozitime të ndryshme të Durrësit nga mjetet e vogla të ndërmarrjes së shërbimit komunal. Sipas banorëve, mbrëmjen e së mërkurës janë evaduar sasi të mëdha mbetjesh nga mjetet e bashkisë dhe shkak, sipas tyre, është bërë protesta e paralajmëruar e tyre. Për rreth 300 familje që jetojnë pranë kësaj pike, jetesa këtu është bërë e pamundur. Madje dhe ecuria e sipërmarrjeve private vihet në diskutim për shkak të nivelit të lartë të ndotjes. Kam një pallate, kam çuar me qira 4 hyrje, të gjithë komentet që më lënë, të gjitha mesazhet që më lënë, është era e keqe. Në një kohë kur propagandohet për një kujdes të shtuar për një qytet të pastër nga institucionet lokale, realiteti që ka përditë para syve komuniteti i kësaj zone flet shumë qartë për rrezikun që i kanoset nga ky hotspot ambiental në mes të një zone të banuar.